Zjarrin e malin e Shëngjini që vuajnë në rrezik banesa dhe biznesi ka qenë i qëllimshëm. Në këtë konkluzion ka dalë policia e Lezhës, e cila ka arrestuar në flagrancë dy persona për zjarrvënje të qëllimshme në malin e Shëngjinit. Në prangë kanë rënë shtypësit ministrialit me i 34 vjeç, banues në ishull Shëngjin dhe AU 24 vjeç, banues në Shëngjin. Sipas policisë së Lezhës, këto dy shtetës në bashkëpunim me njëri tjetrin rreth orës 21:45 të datës 22 gusht në malin e Shëngjinit, tek Lugu i Lemes, dy shoqi kanë vënë zjarrin malit me qëllim hapjen e kullotave për bagati dhe prenë lëndëve drurtore për shitje, zjarri i cili ka marrë për masë godjegur disa hektar bimësi dhe pishës, si dhe ka rrezikuar banesa dhe jetë njerëzish. Veprat penale shkatërrin pronën me zjarr, kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 151-25 i kodit penal. Gjithashtu referuar materialet e dimore për procedimin penalisht ndaj shtetësit K me banues në Tresh Lezhë, sepse dy shoqi ka vënë zjarrin në sipërfaqe tokë 500 metra katror, ku nga zjarri është djegur dhe rrethi me shkurrë i stanit të baktive të tij. Vepra penale shkatërrin pronën me zjarr, parashikuar nga neni 151 i kodit penal. Ndërkohë pas disa orësh luftë me flagët fatet e zjarrit në malin e Shëngjinit janë vënë në kontroll, por jo shuar plotësisht. Rreshtet shqyrtëra në një natë më parë kanë ndikuar pozitivisht në shuarjen e flagëve. Aktualisht në terren ndohen të ushtrisë që po punojnë për shkruajtjen e plotë të zjarrit, i cili gjatë ditës së premte mori për masë të mëdha duke rrezikuar banesa dhe biznese.